Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin publik të Kosovës. Fillojmë me ngjarjet e ditës. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, dhe emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, sot nisin vizitën zyrtare dyditore në Kosovë. Kështu njoftoi zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë, e cila nuk ka dërguar agent të lajmeve, të takimeve. Lajçak dhe Escobar do takohen me leadershipin politik në Kosovë, si dhe me përfaqësues të bashkësisë ndërkombëtare. Qëllimi kryesor i udhëtimit është diskutimi i hapave të ardhshëm në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, i lecuar nga Bashkimi Evropian dhe i mbështetur nga SBA-ja. Lajçak do takohet gjithashtu me përfaqësues të shoqërisë civile, ndërsa do vizitoj pikën kufitare në Mutivod, thuhet në njoftim. Lëvizja për bashkim ka reaguar rreth vizitës paralajmëruar të zyrtarëve të lartë të SBA-s dhe BE-s. Sipas lëvizjes për bashkim, vizita e emisarëve është e qartë se do të shtojë presionin ndërkombëtar mbi Kosovën lidhur me vazhdimin e dialogut, e sidomos për implementimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Tutje në komunikatën e lëvizjes për bashkim thuhet se qeveria e Kosovës nuk duhet të jetë refuzuese pasive e propozimeve të SBA-s dhe BE-s dhe se duhet u thot hapur e pa ekuivok të dy përfaqësuesve ndërkombëtar se Kosova edhe do të mund të pajtohi me një asociacion të sërbëve në Kosovë, nëse edhe Serbia aplikon, po të njëjtin për shqiptarët në Preshev, Bujanoc e Medveç. Zyra regulatorit të energjisë përmes një njoftimi bënd të ditur se sot pritet të merret vendimi nëse do të miratohet propozimi për tarifat e reja të energjisë elektrike. Bordi i zyrës regulatorit për energji do të mbajë seancën e dytë për këtë vit. Seanca do të mbahet me 31 janar 2022 prej orës 14 në zyrat e ZRR-s, thuhet në njoftim. Ndërkaq, nëse miratohet ky propozim, atëherë rryma pritet të shtrenjtohet për 9% për kategorinë që shpenzon deri në 600 kW dhe 200% për kategorinë që shpenzon mbi 600 kW. Gjatë 24 orëve të fundit, 2390 qytetar kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 nga 10336 testime, ndërsa janë shëruar 1291 pacient. Përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë ditë më parë njoftuan se 4 shkurti është data kur do të frishikohen masat e vendosura nga qeveria kundër COVID-19. Drejtuesi i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, kërkon që para kësaj date niveli qendror të ketë takim me asociacionin me drejtuesit komunal. Po shihet që masa e orës policore është pothuajse që nga fillimi i shtatorit sa më kujtohet. Masa orës policore ka qenë në fuqi edhe kur i kemi pasën 3 raste, 4 raste gjatë ditës, po po shihet që kjo masa është edhe kur i kemi 3.000 apo 4.000 raste dhe nuk ka ndonjë argument shkencor i cili ka thënë apo që tregon që ora policore ka dhënë efekt saj përket pandemisë COVID-19. Gjithashtu neve mendojmë që intensiteti i virusit nuk është më i madh gjatë ditës se sa gjatë natës, dhe duke marrë parasysh që gastronomia mbyllet në ora 21, atëherë po mendojmë që kufizimi i lirisë së lëvizjes nuk është domethënës dhe nuk ka dhënë ndonjë impakt saj përket mospërhapjes së COVID-19. Sot shënohet 25 vjetori i rënjes së heronjeve të Kosovës Zahir Pajaziti, Hakif Zenjullahu e Edmond Hoxha. Me 31 janar 1997 ndodhi njëra nga betejat e para madhore të pjesëtarëve të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Ata ishin duke udhëtuar nga Prishtina në drejtim të Vushtrisë, derisa u zbuluan nga sigurimi serb, kur u kishin vënë prit në fshatin Pestov. Të tre ranë heroikisht në luftë me ta. Si kur çdo vit, më 31 janar, përvjetori rënjës së tyre shënohet me një varg aktivitetesh. Zyrtar shtetëror, përfaqësues të institucioneve dhe familjar e bashkëluftëtar të tyre do të bëjnë sot homazhe pranë varreve të heronjëve. Të nderuar televizionistë, ishte kjo e tëra për këtë edicion. Ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.